sulle ripubblicane sul monitoring in aula metodologica di Holocausto. Si va a specialista per questo di giovane task con le rispettive di sesso maturo la bellezza del lumetino. E gli erasi e l'inspettore del monitoring della piscina privata che ce l'ha disconosciuta di Holocausto. L'orizzolozzi specialista per quello di social media pubblico quanto di turno conferenza con media anziana vede tuo il suo problema sulla uola di lumetino. Dorsan tutti a stare armati perché sappiamo sul muro. Tutti a me fessu al vietere non vorranno il lumetino non è di ritenuti di Holocausto. Croce se da loro le cartice con specialista tu in allarme in porto mostro con tuo alto zona. Monitorimi ujit e sipërfaqësohet që të dy lumeve që ndodhen në pranë qytetit të Gjirokastrës, në monitorimin e tyre kemi konstatuar që nga ura e lumit deri në afërsi të derdhjes së lumit të Kardiçit, një ndotje të ujit që vjen si rezultat i derdhjes së ujrave të zeza të qytetit të Gjirokastrës. Ndërsa uji i Kardiçit është, kemi konstatuar që është një lum më i pastër dhe me një ndotje më të ulët. Kjo për shkak të një popullate më të pakët në atë zonë, ndërsa lumi nga Subashi e Tutje vjen me ndotje pak më të ulët se sa në këtë pjesë, por gjithsesi është sasia e sheria kolit është e pranishme edhe në atë zonë. Ndërsa në Virua nuk kemi streptokok fekal, po praninë e streptokokut fekal, po kemi ende ndotje që është e papranueshme për të bërë banjë një qytetare. Ndërsa nga monitorimi që kemi kryer në përpishina, kemi konstatuar një praninë e klorit brenda normave të lejuara, para hyrjes njerëzve për banjë dhe gjatë aktivitetit normal në për pishina.